Një shërë mes militantëve në Elbasan degradoj në përdorimin e armëve ku përpasoj humbi jetën një person dhe u plagosën dy të tjerë mes të cilve një efektive policie. Viktima është Pierin Gjuvani, mbështetës i Parti Socialiste. Njarëja u registrua në lagjen 5 maj pas një debati mes simpatizantës të partive politike. Si pas informacioneve para prake, disa militantë ishin duke shpërndar në dihma në zonë ku u registrua përplasja mes përfajsuesve të forcave politike. Drejt vend gjarjes janë isur forcat Renea, ndërsa po ushtrojnë kontrole të shumëta në zonë për kapjene autorve, si dhe personave të tjerë të përfshirë në incident.